Presidenti FIFA Seblater ka pranuar për sëri sa Afrika i Udë është në kome përgatitit për të pritur finalet e kupës e botës 2010. Shefi Organizmit Botëror të Futbolit e ka bërë këtë deklarat gjatë vizitës që i kreu në kantierin e ndërtimit në stadiumin kërësor të Johannesburgut. Soccer City, si që njetë kërë stadium, është arena kërësor e vendit ku do të mba e ceremonia e hapjes dhe finalje e botërori 2010. Kapaciteti ti pas rikostruksionit do të shkojë në 94.700 vende. Vetëm këtu janë angazhuar 2500 punëtor dhe pritet që gjithë shka të marrë fund vitin e arshëm. Afrika e jugu do të shpenzojnë bi 1 miliard dolar për 10 stadiumet, 5 për e tyre të rinjë që do të presin deshjet e kupës e botës 2010. Botrori 19 i futbolit do të zhvillohet nga 11 qeshori dhe i më 11 korik të 2010-ës, dërsa do të jetë hera e parë që kontinenti Afrikan do të apres këtë turne.